Jemi kthyer në studio dhe tani është koha për bisedën e parë. Luljeta Shusholli Habibi jeton në Norvegji që më shumë se 31 vjet, por lidhjet me Kosovën nuk i ka shkëputur asnjëherë. Ajo vjen në Kosovë më shumë se 5 herë gjatë vitit, e si adhuruese madhe basketit. Ajo i hyp aeroplanit veç për me pa ndeshje në Kosovë. Për më shumë, Luljetën e pres në studio. Luljeta, mirë se na ke ardhë. Të falenderoj shumë që je në studio. Kënaqësi e madhe të takohemi këtu. Eja të lutem. Luljeta, duke qenë se vjen kaq shpesh në Kosovë, unë besoj veç mallë për Kosovën nuk ndjen, a? Më varet, situata. Kur janë ato raste ndoshta që të kap nostalgjia për vendlindje? Ka raste të shumta, po zakonisht festat kur bëhen edhe nuk mund me ardhë. A ndjen më të mallë në Kosovës. Por kogja shpesh vjen Kosova? Pse lëvizje ka që shpesht ta në Kosovë? Mali, dashnia ndaj vendit, edhe kem qef në ngre ajo vendlindja. Një person që është ka që dashuru me vendlindjen e soj, qka e shtyri të shkoj para 31 vjetëve në Norvegji? Po ishën në ato konat e përpashme që s'kanë qenë edhe u duft ka qenë baba i detyru shumë të largohet prej vendit. Edhe ne si dvegjel dhe që kemi përcjell. Do të thotë, ju nuk shkuat për mu martu atje, po shkuat me familja? Jo, jo. Martesën e kam bëhë shumë avonë, po për familje, së bashku me familjen. Dhe qësh është adaptimi, si vëllim atje, qësh është e jeta? E fillim ka qenë shumë e fështirë, përshka këse gjuha nuk e kemi ditë, po për fatë mirë të neje këto në Kosovë, në kom folë mirë gjuha në Angleza, edhe ka qenë indimnis për sa me kështu me fillu jetën. Mandej, masi që e morëm edhe qëndrimin, kemi fillu punë nga dalë njëherë si përkëthyse, mandej edhe si punë të loj-lojshme që kam bo atje. Në qëfar mushë shkove në Norvegji dhe pse ishte zgjedhja e babajt kjo? Pse ishte të shkoni atje? Dhe ju në vendet e tjera, ndoshta që shqiptarët kanë emigruar kryesisht, si që ishte Gjermania e Zvicra. Baba im ka punu edhe jetu për para në Suedi, para shumë viteve, para se që kam lindone, po kër është martu me nane, mandej nana ka detyru më këthy në Kosovë, edhe ka kryu familje, e kështu që ka qenë ma, kështu, së përdi direkt, si në ka orë mundësia, që u duft me dalë për Kosovës, atëherë veç kemi vazhdu njëherë në Suedi, e mandej në Norvegji, ku edhe tash jetojnë. Ju tha që nana e detyroj me u këthy prej Suedis, po që ka e shtyri pastaj nanën me shku në Norvegji? Situata, lufta, mandej vlau jemi ishte ndjekur nga do të shkonte në ushtri, kështu që edhe edhim na shumë mirë se që ka që ndodhë dhe me ata djem që vishin, aso që shkojshin atje, edhe përshkak të fmive, siguris, edhe ajo detyru me mërgu. Përso ka qenë në rëndësishme për juve dhe familjen, Luljeta, që me i rujt këto lidhjet me Kosovën dhe me i qenë kaq të shpeshta vizitat këto? Ka qenë shumë e dashnia shumë e madhe ndaj vendit, edhe na jemi, kur në kam dalë, kur i kam moshë 20 vjeqare, i kam moshë në Suedi, kështu që kam qenë pak e rritën, ka qenë pak e fështirë me u largu nga Kosova, si student e fakultetit juridik, atëherë në vitin 1990-1991, edhe ashtu, si që thamë. Burin e takuat atje, apo e morët nga Kosova në Norvegji? Me burin jemi taku qysh në rinë, do me tanë qysh në shkollë, fatmirë në njemi për shkollës fillore, por jeta e të bonit vetën edhe u taku në përsëri mas shumë e shumë vjetëve në Norvegji. Për që shikujtan ato vitet e rinis në Kosovë, sepse realisht pavarësisht situatës politike që ka qenë, ndoshta raportet shoqërore dhe raportet njërzore mësa kanë qenë gogja ndryshe prej tash. Po, kanë qenë, shoshnia, jemi kohen pak më të ledhë. Nuk kemi pas, si tash për shumë fëmija që kanë iPad-a, ato lodrat e ato, po na jemi knaqë me që ato që kemi pas. Jemi për shumë një veshë nuk e pas, një shka me veshë, je dëtyru për shumë me pytë shoqen, a bën, adin, së përdi, ndrimet, qësësene. Kështu që ka qenë jeta e varfën, po ka qenë shumë, shumë dashni edhe
shumë lidhën me njëri tjetrin, me shoqni kështu flas, po shoqni. Por unë e thash në fillim që ju jeni adhuruese e madhe e basketbollit. Ka pas rastin kur i ke hyp aeroplanit veç për me pa një ndeshje të basketbollit, ëh. Që shka qenë ai rast, me na të regu pak më detajisht. A unë kom lujt shumë basketbol, edhe burën e kam, Fatmir Kadaj ka lujt basketbol. Mirë po, familia jeme ku shosholli, jam të njohëm si sportista, duke fillu prej trenerit të Kosovës ose të Prishtinës, a jetë shosholit, mande Enesit, Adnanit, Vlautem, që ka qenë edhe notar, edhe unë kam ushtru basketbol, kam lujt basketbol, po për fat keq, në atë kohë në gjeneratën time nuk ka pas ekip femror që ka mujt me shkuma matutje. Kështu që unë kom ushtru me djem, edhe kom lujt me lojna kur kam pas nevoj për ndonjë lojtar tjetër, kam shkuon edhe kam ndihmu aty në. Edhe kjo dashni do të thotë është qysh nga vegjëlia. Edhe kur mësova që në Kosova kam lujt basketbol me Norvegjin, atëherë e mora vesh se ku. Ajo nëse nuk gabojmë, ka qenë ndeshja e kthimit, ëh? Jo, ndeshja parë në Bergen. Atje kemi shku familjarisht unë me Fatmirin, me motër, me burrin e saj dhe me vllavin. Kemi udhëtu me aeroplan. Aty edhe kemi pa lojën. Ka pas dardant shumët aty, për fat keq humbëm. Si kur dikur në ndeshjet e Kosovës që ndodhke. Për fat keq na humbëm aty, mirë po e tregum vetën edhe i nxitëm pak edhe adhuruste e basketit atje në Norvegji që pak më aktivizu se ato nuk ishëm ma shumë se 200-300 vetë, po ato bërtime ato aj tifozlokën, unë do gjojke shumë. Po i shojmë në ndërkot disa fotografi, por qysht edhe bashkëshorti jeni kështu si tifoz, kur uleni në gariket e tifozëve? Sa ndështa të zjartë jeni në brohoritje dhe në përkraje? Jemi të zjartë, mirë po jemi edhe ferë. Kur për shambull, tash ishtë ndeshja Norvegji me Kosovë, unë faktikisht kam pas shumë dëshirë Kosova me fitu, edhe kam shku me qatë... Në me thonë një shteta se Norvegjeze shkoj me i përkra lojtarët e Kosovës, kundërshtarët në fakt e vendit vetë. Po, edhe kërë mirë po, gjatë ndeshjes, ekipi Norvegjezi ka pas do shansa matë mira edhe do gjujtje matë mira edhe u dufke edhe ata tani me i përkra, duhet edhe jemi shumë real, dhe të thëtë e përcjellim ndeshjen, po nuk jemi në dërë ata adhurus që mune me qenë edhe adhurus të këshin, adhe mësë thamë të këshin, po që nuk e shojnë edhe pjesën reale. Jo si tifozë e mbajtë të flamurin e Kosovës në duar, dhe risa në fund lojtarët edhe në nëshkruan atë. Sa emocionuese ishte si rast për ty? Ka qenë shumë emocionuese, po shkak se kur përfundojnë ndeshja, atëherë na veç pritëm atë jashtë, dhe risa në durin lojtarët, edhe bisedum aty bashk me ata dhe kërë i pyta anë a bëni me ma nëshkru flamurën atër ata e nëshkru në gjithë edhe sot dhe mboj me shumë dashni atje Norvegji flamurën. Po kemi rast në ndërku edhe me papi kresht të shtash fotografia që po e shuaj, por pos në nëshkrimeve ju e morët edhe një dhurat nga lojtarët atje. Pjesa tjetër, ndishja tjetër kërë ndishja e këthimit, kur ka qenë Norvegjia në Mitrovic, që ka lujtë me Kosovën, atëherë gjatë asaj ndeshje, edhe këtu kemi arë enkas për atë ndeshje, unë me Fatmirin, edhe atë ekip organizatori i Mitrovicis do të të ndeshjes, ma japi topin e ndeshjes, edhe lojtarët e Norvegjezve ma japi një dres, që i mbaj sot në shpi. Ka që rëndësishme është për ty me e përkra ekipin e Kosovës sa me i hypa aeroplanit prej Norvegjis, me anë Kosovës me e përkra? Dashnia për një ekip është shumë e madhe, edhe njeri bënë gjithë shka për... Kur të ka mundësin, atyre është. Ajo në tashnë është motra,
bashkë me bashkëshortin e saj. Kështu edhe gjuna, se ka hupi Kosova. Tu e ndje pak, tu e ndje pak humbjen. Por me gjithat, sa ndoshta të mungojnë ato kohrat kur në Kosovë kishte shumë tifoz të zjarë të basketbolit, zhvilloheshin ndeshje të mëdha pikrisht këtu në Kosovë, derisa tash ndoshta nuk mundeni me shiju me të njëjtin entuziazëm siç ka qenë dikur. Për fat mirë, Mitrovica veç po përparan, dhe tash mos tam janë më të mirë, po Torcida është një ndër adhurues të flak të qytetit të vet, të sportistëve të vet, edhe ato e kanë dëshmuar edhe mbrëmë, ndeshjen e mbrëmshme kundër yllit, që ka qenë një emocion i paparë. Talim pak basketin anash, sepse do doja që shikuesit që po na ndjekin momentalisht ta njohin edhe një anë tjetër të ndën, siç është humanizmi. Në fakt, ju pavarësisht që nuk jetoni në Kosovë, mundoheni që popullin e Kosovës ta ndihmoni në forma të ndryshme, gjithmonë sipas mundësive që ju i keni. Në çfarë periudhe fillua të merreni me humanizëm? Qysh herët, mirë po, po di, mundem me thonë para 4-5 viteve, kur isha këtu në vizit, për një vizit shkurte me vajzën time, isha dhe nana këtu. U taku me nana dhe përmë thotë, aty tupi i kafe ardhë një grua. E përmë thotë, nana ta, kjo është shumë keq i ka punt. Kemi fillu aty, jem shkuj kam vizitu atë grunë aty, edhe kam fillu, gjithë shka mas pari, unë punoj faktikisht në aeroportin e Oslos, e aty e kom bo një shkrim dvogër. Edhe aty punëtort, na jemi 125 nacionaliteti që punojmë aty, aty kam fillu ato donacionet e para, edhe kur e kom pase që ka mundet me bua një njere, atëherë një postim shumë i vogël, atëherë edhe kam fillu e kom postu në faqen time të Facebookut, edhe amande ja jo ka u bua veç një gjo shumë e madhe, edhe sot familja e këzon një banis, edhe kemi ndërtu dy shtëpi, edhe kemi ndimu disa fëmi. Në fakt, kur fillon me umar me humanizëm, është krijohet ai zinxhiri prej cilit nuk mundesh me dal kur, edhe sigurisht dëshira veç shtohet për me ndihmu njerëzit e tjerë. Por në anën tjetër është përgjegjësi gjë e madhe. Shumë përgjegjësi e madhe. Mirë po, nëse njëri është gjithmonë vetja vetë, edhe nuk del pi kurnizave, pa ma për arsye se çka ndodhë, ja arrinë. Këtë ja kam arrit falë Fatmirit edhe organizatës që kam bashkëpunu, mas ndaj organizatës Globi, kështu që kemi arrit me bo një punë. Sa do pak me ndihmu dikujt? Nuk është pak realisht me i bo njerëzit me shtëpi nuk është pak heq, po është ndoshta e gjithë bota për ata njerëz të cilët nuk kanë pas kulm mbi kokë. Por kush i përzgjedh ndoshta familje të cilat vendos me i ndihmu? Unë për vete jam në... Ajë rastë ishte i vetëm, që ne kam marë parasysh, për ndryshe organizata që është të në Kosovë, me përfaqësues të vetë, atë në atë kohë më kanë kontaktu edhe kemi bisedu se që amune me bo. Kur të fillon një punë, humanitetit dishka, tani vinë njerëzit vetë. Êshtë shumë vërtet. Kërkojnë ndihmë prej teje, edhe më ndej kur të mvarë se qysh e sheti, rastin edhe që është do me verifiku edhe mandej fillon gjithë shkaja. Por që ka pati zonja ndoshta që të preku ka që shumë që ti me ndihmu? Nuk budem me full Adelina se filloj me qaj. Kështu që... Ne edhe qajmë. Ne edhe qajmë. Tos që qeshim ne këtu në studio edhe qajmë, sepse do doja shumë të dëgjoja historin e takimit me zonjën dhe momentin kur ty ka që ty të preku. Qenë një zonjë me dy fëmi, u konë temperatur shumë e oltë, e di që fëmija u kom pa këpuca, pa qëropa, edhe pa jakne. E unë e kom hekë shalin, që e kom pas një shalë klesht, kështë të veshën e kom hekë e ja kom jepë. Asojnë e mandej, kom shkuaj, e kom kontrolu se ku banan, edhe e kom pas që ka banu në një kontajner të na i themi, edhe aty për aty veç kemi fillu, me ndimu. Po pëse kishtë mbetur vetë ajo veç me fëmit? Buri kishtë lanë ato, dikon në shëshku, edhe e këshmit e vetë me... Po tash qësh është gjendja zonjës? Tash është gjendja zonjës, është mire, ka banisën e vetë, jeton me dy fëmin, fëmijave që kanë jënë rritë, thëmë drejten, është një kohë gjatë që s'kam bisedu me zonjën, po që kam dëgju që është mirë. Është besoj ndjenja maj mirë në botë, kur arrin me ndihmu njerëzit edhe me i përkra. Por rastet e tjera, sot vështira kanë qenë që ju i keni ndihmu me u bo me shpi?
ndërsa përfiton besimin tek njerëzit, është një është pak e vështirë sepse nuk din njerëzit, rastet sot me ka shumë. Edhe njerëzit nuk mundën me besu se çka është reale, çka nuk është reale. Kur fillu mandej me tregu se çka mundën me bo dhe çka kemi bona, atëherë kanë qenë edhe njerëz që na kanë përkro, kanë qenë shumë, edhe ja kemi arritë, edhe pse pak e vështirë, po ka pas rast kur brenda 2 ditëve veç ja kemi grumbullu çumën e nevojshme që ka qenë duhur për fëmijët me. Kjo po që të thotë që njerëzit e kanë kriju një besim shumë të madh tek ti. Por sa ishte më shumë ndihmojnë ndoshta njerëzit të cilët jetojnë në Kosovë dhe veprojnë në Kosovë apo diaspora. Edhe njerëzit që jetojnë e banojnë në Kosovë, me ato mundësi që i kanë ndihmu, edhe po edhe diaspora. Diaspora me ato shumë të mëdha. Mirë po edhe Kosova, këto vendaset i kanë ndihmu ato raste që i kanë pas, me ato euro që i kanë pas, me ato edhe i kanë ndihmu. Kja rritë edhe të këfmit, ndoshta me kultivu këtë dashnim për vendin edhe kontributin për vendin? Fëmija mi, ndoshta dikush më ka kritikum, ka thonë që është fëmija është i vegjel, 9 vjeç edhe 6 vjet me hi në rrugën e humanizmit, mirë po, unë saherë që ka marrë një rast, e kom ullë fëmijën temë dhe kom të regu se qka jem të doshtë me bu, edhe qka muna me bu unë për ata, edhe ideja, se fëmija dhe pse dvegjel, ato tjepin një ide, që këta janë dy fëmija mi, tjepin një ide edhe të regojnë se qka munë është me bu. Kështë që unë i marrë këshillat e fëmijëve, po dhe këshillat tjera që vim. E kanë këtë lidhje me Kosovën edhe ata? Po. Vinë shpesh edhe ata bashkë me ty? Vinë, saherë vim na, vinë edhe ata, po djali tash ka fillu me urrit pak, ajo shushnia, e ngrej pak shushnjere. Dhe sigurisht e fillon atë butën e veta, adolescencës. Oshë pak ma fështirë, mirë po tash kohët e fundit, kër ardhëm tash, për me shtu dashnin da i Kosovës, mësë me ndi mungesin e shushnis, unë dalë në teren basketbolit 2 orë, ja kushtoj vetëm djalit. Kështu që po i pëlqen, tash shpresoj ure dhe shpresoj ta bjenë edhe shushnin e vetë, ti të regoj njerëzve se qka është Kosova. Pas pensionimit, planifikoni me u këthin Kosovë duke pas këtë lidhjen me njerëzit e Kosovës edhe Kosovën përgjithësisht? Me thonë drejten nuk e di, përshkak se Fatmirë është pak e në gjendje jo të mirë shëndetësore, kështu që nuk e dinë. Ndjeni më të sigur të atje dësej. Po emocionuheni kur po e përmendeni. E di që e keni një lidhje shumë të fort me njëri tjetërin edhe një dashni shumë të madhe me njëri tjetërin, por besoj që nuk është diçka serioze, a? Është, dhe se, nejse. Unë falë. Jo, nuk, unë thash, në këtë studio kemi qarë shumë e shumë herë, pa fund, pa fund. Nëse e ndjeni, për me u shprej, mund të shprejeni. Nëse nuk e ndjeni, mund të përfundojmë këto. Unë falënderoj Luljeta shumë që keni qenë nësot në studio. Ishte kënaqësi e madhe që i ndam këta minuta bashkë dhe të falënderoj shumë për këtë kontributin që e ke dhënë. Në emër të njerëzve që po të ndjekin, për kontributin që e ke dhënë për njerëzit e Kosovës. Faleminderit. Sonte është ndeshja finale e Trepçës me Tiranën dhe jemi të gatshëm. Pritje finales, jemi shumë të emocionum edhe urojmë edhe shpresojmë që do fitojmë edhe sonte. Edhe një po urojmë që do fitojmë, po shpresojmë që të ndodhë një diqka e tjilë. Ishte kënaqësi e madhe që u takuam. Për ndryshe ju për cilë regullisht, edhe më pëlqenë shumë emisioni, po edhe ka nga... Edhe Florenti, edhe Florenti. Edhe Florenti ne kemi shumë veçantë. Faleminderit shumë edhe njerë. Shumë faleminderit. Dashur miq, koha për marketing kthehemi shumë shpejt.